Faleminderit kryetar, të nderuar koleg, të dashur qytetar. Sot në një vjetorin e tërmetit katastrofik që la pas 51 viktima, 14.000 familje pas stresh, shkatroi infrastrukturë dhe trashëgimi kulturore, nuk mund të mos ndjejmë dhe nuk mund të mos përjetojmë edhe një herë dramën e madhe të rënduar edhe nga situata e këtij viti ku vdekja na ka cikur kaq pranë, kur vdekja na ka ardhur te të afërmit tan, te të dashurit tan, te profesionistët. Vetëm dje humbëm dy mjek të dashur dhe të nderuar si doktor Bledar Ninin dhe doktor Kazian, profesoreshën Kozetën dhe shumë të tjerë që në këtë bilancë vdekjesh tingëllojnë si bilancë luftë. Dhe në këto momente, ashtu si një thënje e vjetër, që vdekja i vesh edhe të vdekurit, por edhe të gjallët me dinjitet, do donim që ta përballonim si shoqëri, si qeveri, patjetër, po dhe si qytetar dhe si njerëz me dinjitet këtë situatë. Dhe besoj këtë kemi bërë, jo vetëm duke alokuar buxhet që e kemi për detyrë për ta përballuar këtë gjëm të rëndë, që nga tërmeti me rindërtimin e deri më tani me pasojat e rënda ekonomike të pandemisë, por edhe si njerëz, edhe si profesionist, edhe si qytetar dhe politikan që duhet jemi të kujdesshëm me fjalët tona, sepse fjalët rëndojnë dhe fjalët vrasin. Por nuk mund të mos vë në dukje se sa në mënyrë të pa dinjitetshme është përballur me këtë fatkeqësi kombëtare opozita jonë, që herë në zyrën e presidentit krijon komitete antishtetërore, jo vetëm antiqeveritare, ku jepen opinione lloj-soj mbi situatën, pa asnjë kujdes për bilancin ku jemi, për ato, për masat që janë marrë. Duhet të kujtoj këtu që pjestarët aty që ishin jo doktor, po në rolin e politikanit, thanë që nuk ka asnjë strategji qeveria shqiptare. Ka tre strategji, deri më tani, qeveria shqiptare të cilat po i zbaton pik për pik, përfshirë edhe skenarët e rënd të vjesh dimër për cilët jemi të përgatitur. Po nuk mund të mos kujtoj në këtë foltore dhe t'jap një përgjigje për akuzën e rënd që të vdekurit po fshien. Të vdekurit nuk janë kaseta. Të vdekurit nuk janë as filmime si ai 21 janari, të vdekurit nuk mund të fshien. Nuk ka mjek, nuk ka doktor që po rri aty me gjum, pa takuar familjen në një situatë të jashtëzakonshme presioni që të mund të fshi të vdekurit nga Covidi. Në fillim të pandemisë thoshin po i shtojnë të vdekurit në mënyrë që të marrin fonde nga Bashkimi Evropian paturpësisht, tani thonë po ulin numrin e vdekjeve në mënyrë që të fshehin dështimin me pandemin. Kjo është paturpësi. Dhe shqiptari gjithmonë vdekjen e ka respektuar. Dhe fotot që dolën nga morgu nuk janë rastësi, ishin një skenar i përgatitur, i paralajmëruar. Sa herë që ne përgjigjeshin, thoshin prisni, se do u nxjerrin prova, cilat prova? Cila media në botë, cila opozitë në botë, dhe kërkojnë ndjes edhe 30 sekonda, zoti kryetar, nxjerr foto nga morgu në një situatë të tillë ku njerëzit janë të ngarkuar psikologjikisht dhe vuajnë për familjarët e tyre që i kanë të shtruar apo i kanë të smurë nëpër shtëpia, të gjithë mjekët e familjes dhe mjekët specialist në sanatorium apo i të infektivi ku do janë në këmbë për të shërbyer, dhe akuzat mbi moralin e tyre, profesionizmin e tyre, dhe pa tjetër edhe me ngarkes ligjore, sepse të fshehësh të vdekurit është vepër penale, janë të papranushme. Shkuan deri aty sa kërcenuan të daqojnë në prokurori, po të shkojnë në prokurori. Të gjithë janë duke bërë betejë me pandemin, me buxhetin, me akte normative, mjekët në këmbë, këta janë aty për të bërë luftë
për karriken e tyre, po nuk merret karrika me të vdekur, nuk merret karrika duke ngarkuar njerëzit psikologjikisht, nuk fitohet pushteti, nuk qeveriset me dhunë, vetëm me votë. Ti lënë të vdekurit të prenë, ti lënë familjarët të qetësohen, ne do vazhdojmë punën tonë në kryet punëve me mjekët, me infermierët, me buxhetet e përcaktuara, me strategjit dhe së bashku doja dalim. Është një kohë për të bërë bashk, është një kohë për të kuptuar që e keqja na ka prekur të gjithve dhe është një kohë për të reflektuar që politika nuk mund ta bëj shoqërinë copa, po politika duhet ta bashkojë shoqërinë drejt një të ardhme më të mirë. Faleminderit.